Që nga konferenca e parë ndërqeveritare Shqipëri-Bashkimi Evropian, bilanci një viti konsiderohet më tepër se inkurajues për proceset e anëtarësimit, ndërsa është bërë e njohur çelja e shqyrtimit për grup kapitullin e 5 nga 6 janë gjithsej, Shqipëria rezulton të ketë përpunuar në këtë fazë pjesën më të madhe të kapitujve përpara propozimit Komisionit Evropian për të hapur kapitujt e parë brenda këtij viti. Sipas burimeve zyrtare të bëra publike deri në korrik, janë paraqitur 27 kapituj dhe janë bërë 623 prezantime. Vetëm për grup kapitullin e parë janë mbajtur 8 takime shqyrtuese për legjislacionin dhe 11 të tjera dypalçe. Ndërkohë që më 17 korrik u mbajt takimi i parë shpjegues për grup kapitullin 5 të burimeve, bujqësisë dhe kohezionit. Takimet dypalçe të shqyrtimit në grupin 1, 2, 3 dhe 4 janë zyrtarizuar të përfunduara për këtë fazë. Konsideruar si hapi i parë në procesin e negociatave të anëtarësimit, procesi i shqyrtimit është i strukturuar përgjatë 6 grupeve tematike. Nga ana tjetër, arritja gjatë korrikut e dorëzimit nga Komisioni Evropian në Këshillin Evropian të propozimit për hapjen e bisedimeve të grup kapitullit parë për Shqipërinë konsiderohet si objektiv perspektiv. Presidenca Çeke e BE-së paraqiti faktin si tregues të një ecurie premtuese për Shqipërinë që të arrijë anëtarësimin në Bashkimin Evropian brenda kësaj dekade.